Jemi rikthyer sot e dashumi që të flasim tashmë për një temë shumë interesante, do të flasim për programimet. Dhe do të dojë të lexoj një informacion për sa i përket pikërisht këtyre të fundit. Agenda Evropiane Digjitale thotë se deri në 2030-ën duhet të ketë 20 milion programues dhe 80% e popullsisë të di gjërat bazike të programimit. Kjo për gjithë botën. Kjo do të thotë për Shqipërinë që të ketë 100 mijë programues dhe rreth 1.8 milion persona të aftë të përdorin software të ndryshme deri diku të dinë pra gjërat bazike për sa i përket Shqipërisë. Programimit. Ti si e kështu me këto? Këtejmë, futem, këtejmë dalë. Unë të baje dhe si ekspert të në jam në ekonomijës. Jo, më ne kemi folur edhe për çështjet inovative të teknologjisë. Në programim nuk jam mirë, prandaj kemi marrë sot të kushtuar. Do me thënë unë pas kam terren më të... Jepi. Mirë, ne pikërisht për një çështje, një temë të tillë, të cilën për fat keq nuk i japim shumë zë, edhe nuk e njohim shumë mirë. Ndoshta kemi ftuar në studio zotin Admir Malaj, administrator i Akademisë së Kodimit Beta Plan në Shqipëri, partnere me Coding Dojo. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Çfarë është kjo? Akademia e Kodimit Beta Plana, bla bla bla, Coding Dojo. Na duket shumë komplikuar. Duket sikur vjen nga një tjetër orbit. Jo, nga të tregu elektrik jemi, kështu që... A, i që kemi apër. Që kemi apër, që kemi kompësmi. Jo, është një nisëm që kemi filluar para 2 vjetësh me disa partnerë tjerë, edhe gjithë ideja është që të binim një akademi amerikane, një ndër 10 më të mira, të binim këtu në Shqipëri dhe të ishte aksesueshme për shqiptarë. Qështja është që si që the dhe ti Flori, Bashkimit Europiani duhet 20 milion kodues që tjetë kompetitive me botën, pra që tjetë konkuruse. Shqipëris, me regull 3-shi, duhet i bjen që të ketë dikute 100.000 kodues në 2030-ën. Dhe kjo do bëj pak diferencen një disa saj që ne t'jemi eksportus apo importus shërbimeve teknologjike. Tani, kur thuet këshu, prap është abstrakte, po në qofë se deri dje vëndet importoshin dhe eksportoshin oriz, qelik, gaz, naft, do shtohet dhe i produkt tjetër që është produkti teknologjik. Pra sa herë që ne përdorim mediat sociale, sa herë që neve përdorim një program, aplikacion të ndryshëm, edhe kur prenotojmë një hotel, apo bëjmë diçka tjetër, neve jemi duke blejmë mallra nga jashtë. Do të thënë vetë shërbimi është një shërbim, është diçka që ne po blejmë nga jashtë. Plus gjës që marrim që shkëmbejnë, që mund të jetë koha jona apo mund të jetë diçka që blejmë nga që na vjen nga një vend tjetër, një orë. Okej, për çfarë na duhet kodimi? Po na duhet se këto shërbime teknologjike nuk lindin nga ajri, do të duhen persona që ta bëjnë këtë punë. Pra që të programojnë çdo gjë që lindë si model. Unë kam një model biznesi, unë dua që të shes ushqimet nga dyqani im, të qoj në shtëpia tuaja. Dhe të kryon një program, kryon një software. Po, program. Në thellë, këj model biznesi nuk është se po ju shet mallrat, po ju shet kohë. Atë kohë që ju do kishit shpenzuar për të shkuar supermarket e tjere, tjere. Atëherë, për të realizuar këtë zgjidhje, këtë ndryshim, duhet disa persona që ta programojnë. Kryojnë aplikacionin. Të kryojnë aplikacionin, të amirëmbajnë, që ta hostojnë diku. Tani, gjërat për pajnë, bani mëndë që kishim ato serverat, kanë qenë gjithë ato kutijat e zeza, edhe shumë institucionet tani, apo biznese i mbajnë, po tani është gjë në cloud, është në ajer, sepse neve gjë e kemi të hostuar në për këto serverat e mdhej Amazoni, mund të apërdatë me Amazoni, Azuri, Microsoftit e tjerë. Nërko, përmëndu pak më parë që Shqipëris dhe në 2030 do i duhet 100.000 programues. Në qëfar nivell e shemi për momentin që flasim? Sa programues ka Shqipëria? Shqipëria s'ka shumë, s'ka, ka dikut e 4-5.000. Të mirë pastaj gjithmonë janë këto regullat 1-3, 1-10. Tani, logarizim që nga këto 5.000, 1/3 janë të mirë. 1/10 janë shumë të mirë. Po kjo ndodhë në gjdo vënd botës, parë në thuet 100.000 programus, jo se do kesh 100.000 Einstein në për... Po qëfar duhet bëjë Shqipëria që të edukoj brezin e ri, pra? Si duhet janë nisi një institucion, për shumë, shkolla, ose vetë prindrit? Ku duhet i orientojnë fëmijet, nga cila mosh duhet i orientojnë, për të qasur drejtë të lethemi artit të programimi, sepse nuk është... është edhe nuk është, se është kriju pak kjo ideja që për të bërë programim duhet kesh diçka, duhet të jashtë zakonçme. Fakti është që deri tani programime kam bërë ato që kam pas mundësin të mësojnë, që kanë qenë të ekspozuar, kam pas i kërëzitet. është paka shumë si kush meret me muzikë, duhet kesh talent, por mund të bësh diçka në muzikë edhe pa qenë artist.
Pra mund të angazhohesh. Edhe kodimi kështu është, në çështja është njerëzit fillojnë të angazhohen. Unë nuk do e vija shumë këtë çështjen e moshës, sepse neve nga ato që bisedojmë me partnerët tonë në SBA, flitet nga mosha 4+. Pra sot ideja është që të mësosh mendimin komputacional përpara ndoshta edhe se të mësosh që të shkruash. Dhe mendimi komputacional nuk është se është diçka që ti se zbën ke nevojë për një pajisje, për një hardware, për laptop. Mund ta mësosh edhe thjesht duke bërë ato që ushtrim, skema, po me 4 ore, një hartë, një... Po, kjo nuk bëhet gjithnjë në mënyrë individuale. Pra diku duhet të ketë një kurrikul, duhet të ketë një marrëveshje, një marrëdhënie me një institucion siç është për themi institucioni Ministrisë Arsimit. Matilda, i gërën pikës. Do të thënë, gjithë çështja është... Dhe unë më në fund një herë. Jo, më se të ndjekim edhe shofim që je gjithmonë shumë e fokusuar, edhe të Lajmi, edhe të Brendia, edhe Flori, do më thënë se... Po, faleminderit, ndërkohë. Ideja është që duhet jetë një përmbajtje të jetë goxha e strukturuar mirë, si nga ana pedagogjike, pra që të ketë një cikël mësimi, se është shkencë në vetë ajo, që si ti ta bësh një kontent që të jetë i asimilueshëm edhe që të lejë një gjurmë në trurin tonë, pra që mësimi të jetë i thellë dhe të na ngelin memorie. Dhe nga ana tjetër, kontenti duhet të jetë i updateuar me teknologjitë më të reja. Fatmirësisht neve si organizatë, do të thonë sot jam unë, po ne jemi një rrjet për 20 veta që jemi ndërmjet Shqipërisë, Evropës edhe Amerikës, kemi bashkëpunim me dy organizata shumë të mira, kjo që përmendëm Coding Dojo, që është një ndër 10 akademitë më të mira në botë, dhe Code.org, që është akademia famshme amerikane që ka shpirt orën e kodimit, mund të keni pa presidentin Obama, Biden që kanë bërë orën e kodimit. Dhe këto kurrikula janë dhe janë sponsorizuara, po flasim për investime miliona dollarshe që janë bërë nga kompanitë amerikane. Dhe të kemi kujdes sepse këto janë investime private, pra Amazoni, Microsofti, YouTube-i, fondi investimi kanë dhënë qindra milion dollar Code.org që të krijojë skedulat, kontentin për fëmijët. Dhe këtë e ka bërë të hapur, të lirë. Pse? Sepse këto kompani që kanë plane investimi 10 apo 20 vjeçare, e din që bota nesër duhet të ketë një përqindje shumë të lartë të personave me aftësi për të programuar dhe edhe më të madhe të personave që kanë aftësi të janë të alfabetizuar nga ana digjitale. Si më thënë, ato po plugojnë tokën, po e bëjnë gati që nesër pas nesër të marrin korrat, sepse nëse neve sot duam të shesim libra, duhet të kemi njerëz që dinë të lexojnë. Dhe në qofë se ne nesër duan të shesim teknologji, duhet kemi njerës që të din edhe të programojnë, po edhe të apërdorin, në mënyrë kritike. Tani, ku është Shqipëria? Shqipëria, kjo është pyetja që du të bëjë, unë dumë t'jemi të vëndet që do shesin, apo të vëndet që do blenë. Tani, ne do blejmë diçka, puna është të qesim më shumë. Po, këtu që ndrema, kemi në ndonjë aplikacion për shumëll që kemi shitur jashtë dhe që ka funksionuar dhe që është letemi popullor? Ka, si gjdo regull, ka përjashtime, dhe më thënë, neve jemi importues neto teknologjisë, ka tisa kompani me persona si për Mars Brilant që kanë arritur që ta qajnë këtë mund. Mund të ketë 3-4 kompani që realisht sot ofrojnë ose produkte direkt për të klienti fundor, pra unë edhe juve, ose që ofrojnë shërbime integrimi ndërmjet për dëmëndë që ja ishitën bizneseve, pra software që integrojnë proceset saktuar. Po që janë të papërfillshëm me ato që zakonisht marim nga jashtë, apo? Tani, ne, si që importojmë grur, importojmë dhe teknologji. Me gjitha të ka një matës, po themi nëse i referohemi shifrave apo tabelave të ndryshme, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndër vite ka një ndryshim të personave që merren me software, me kodimin, për frymë, kështu bëhen këto matëse. Si ka ndryshuar ndër vite? Jo vetëm në Shtetet Bashkuara të Amerikës, se ndoshtë aty është edhe pesha kryesore, por e mbartur më pas edhe tek ne. Si bëhet për logaritja? Për logaritja, zakonisht bëhet numër banor, është një to që janë agjensit e specializuar ose organizatë, që janë në një farë mënyrë këto e raporti që i shërben dhe kompanive për drejtuar investime. Unë këtu nuk do ndalesha shumë të sa programues ka për vënd, a shumë bëhen statistikat, realisht, dhe jenë shumë të drejtë, po programuesit është i profesion urban në një farë mënyrë. Pra ne nuk mund të presim që programuesit të krijohen në vënde ku gjysëm semi-urbane apo jo urbane, rurale. Kështu që duhet flasim për përqëndrim edhe të programuesve në metropole. Pra ndaj ne kemi mundësi të jashtëzakonshme këtu në Shqipëri, sepse duke fillu nga Durrës, në Elbasan, nga Fieri, në Vlorë, zona Shkodrës, zona Korçës,
kanë janë hapësira urbane, të cilat mund të mbledhin akoma atë popullsi rurale që kanë rreth vetës, dhe ta inkuadrojnë drejt kësaj fushe. Dhe rithem dhe herë tjetër, kur thuhet programim, ka nivele të ndryshme se sa ti mund të mësosh. Po ama gjëja e bukur të programimit, se gjithmonë flitet sa fitoni programues, sa lek bën. Ma pëlqej që ke puna legut. Kemi, ne kemi. Po, jo, dhe është e bukur, se të imagino, ti je 20 vjeç, të fillosh të fitosh 700 1 milion lek të vjetra, në muaj, por dhe kur e 10 eksperiencë punë mund të synosh edhe rroga 400.000, 500.000 lek të reja në muaj. Por, kemi një takim. Por ajo që është më e bukur, e di kush është, që kur je programues të dun të gjithë. Dhe më thënë, shefi kër shkon në mjest për qafon, dhe pëtë si je. Kër shkon me vonesë, të qëfar problemi ke pasur që ke ardhë me vonesë. Dua të rrinë në shpi, të lutem rrinë në shpi, vetëm mos u streso. Këto programueset janë njërez normal, se ne i përfitirojmë kështu për shumë, dhe njërez të vetëmuar, biçim kështu me jetë boheme. Ka nga gjitha, ka është realisht, sidomos në Shqipëri, është shumë i larmishëm, ke studentët ekselent, olimpiadistë, to. Po ke edhe quna, vajza ose djem, që i ka sjellë rastia, dikush i ka thënë, i ka hapur syrin, dhe unë njoh për shembull persona që kanë qenë kamarier, elektricist, kanë punuar në call center, janë marrë me shumë e shumë e Moderator, moderatore, kemi të ardhme, kemi shpresë. Shiko, bëjmë takim, pastaj. Po thashë, e kam rezervuar. Për programues. Jo, unë mund t'ju bëj një ofertë. Kështu live? Një bursë. Po, zgjidheni vetë kush do vi, unë do t'ju vej në provë dhe mas 4 muajsh, do kthehemi këtu për të treguar se çfarë kemi mësuar në programimin. Po, fillon 5 prill. I do ta hedhim pastaj lekë apo shitë. Do bëjmë kështu, po jo, më po pse vetëm një admir. Po një sepse kur një sepse ja të më bëj me hile mua Flori dhe fiton. Unë them çojmë fëmijët, fëmijët ata janë. Jo, jo, po e di. Jo, ke drejt. Një e di pse, sepse duhet shumë motivim. Duhet motivim. Edhe zakonisht kur diçka ta japin kështu pa e luftuar, të duket si diçka që nuk bën. Fakti është që është realisht një nga ato gjëra që ta ndryshon jetën. Të jep një perspektivë që në 10 vitet e ardhshme, sepse në 10 vjet do ketë mungesë të programuesve apo profesionistëve të tjerë me programimin, je një person që do den të gjithë. Të gjithë do duan të rrinë me ty nga San Francisco deri në Berlin dhe nuk do interesoj se ku je. Edhe sikur ti jesh në Elbasan, në Durrës, në Tiranë, në Vlorë, do të duan sepse do të thënë kemi mundësinë të punojmë remot me ty. Po duhet motivimi edhe unë dua të luftoj diçka, unë dhe gjithë besoj neve duhet të luftojmë diçka këtu, këtë demotivimin e përgjithshëm që është, ama se bëhet. Po s'ka profesionist. Jo, s'ka motivim. E vërtetës, e vërtetës. S'ka motivim. S'ka motivim për të mësuar gjëra të reja. Ndërko, javës tjetër në do të kemi prezencën e CEO-s të Kodik Dojo, si që është Richard Wang. Atere, qëfar pritet që të ndodhë javës tjetër në Shqipëri? Theksojmë që është një nga 10 akademit më të mija të kodimit në Shqipëri. Po, ky për ne si partner të tyre është i lajmë shumë matë, se imaginoni, në 30 vjetë Shqipëri, unë nuk e di sa CEO të Silicon Valley të kanë artë në Shqipëri, unë s'maj mënd, mund të ketë artë, po unë besoj që është i pari. Kështu që kjo paka shumë e vë Shqipërinë në hartën e atyre vëndeve që po synojnë që ta përqafojnë revolucionin e 4-të industrial dhe digital. Kështu që është i lajmë i mirë, a i ka një takim me dhomën amerikane të tregtisë, me gjithë bizneset e mëdhaja që janë Shqipëri, me idenë që të flasi për revolucionin e 4-të dhe si neve mundet që t'i kryojmë këto 100.000 kodus. Sepse ne gjithmonë kur mendojmë për të ardhme, mendojmë për fëmijët. Qështja nuk është kryosh zgjidhjet për të ardhmen me teknologjit e të ardhmes apo për të ardhmen. Qështja është që do bëjmë tani me gjyra që kemi tani. Dhe ne kemi një zgjidhje, ka dhe tjera, por ne kemi një zgjidhje shumë të mirë. Dhe kompanit sot kanë dy mundësi, ose mund të investojnë të njerës, të student që janë universitet, apo persona që duan të ndryshojnë karierë, por mund të investojnë edhe të personeli që kanë bërënda kompanive të veta. Duke i bërë atë që quhet upskilling dhe reskilling në anglisht. Pra që ti ngrinë në ato kualifikime. Për shumë, Flori, ti e ekonomist. Unë jam aktor. Aktor. E di, për shumë, Kod.org-u, shëmbulli më të bugur që jep për fëmijët e talentuar që ka pasur, është një vajzë që ka filluar programimin që 4 vjetë dhe sot është fashion designer. E qartë. Mirë, faleminderit shumë, Male, që ishit me ne në studio.
Falenderit kënaqësi dhe qëndro muzikë se do flasim për bursën që na premtove. Oferta është në tavolinë. Ne tani duhet të luftojmë me njëri tjetrin, ë? Po, e vërtetë. Po, kështu në gjysmë nuk e ndajmë dot. Po e bëjmë kështu ca ditë, ca ditë. Jo, mos e kë u bë 10 herë faleminderit që ma dhe 100 herë faleminderit po e morë. Mirë, ne do të ndryshojmë pak gjendjen. Në fakt, me Florin sot kemi diskutuar qoftë edhe në shaka, por edhe në seriozitet sa e vështirë apo sa e lehtë është jetosh me 140 euro në muaj, po kaq ka edhe masa të ndërmarra nga ana e qeverisë për uljen dhe fikjen e dritave në qytet për të kursyer, ndaj edhe kolegja jon Rozeta Pisku marr spunto edhe nga këto zhvillime të fundit, ka marrë mikrofonin e Mirëmëngjes Shqipëri dhe ka pyetur qytetarët sa i përket pikërisht ruajtjes dhe kursimit të energjisë elektrike. Ndjekim zërin e qytetarëve.